Shikë të nxej. Por, si kokurthiku. Jo, nuk bje më ishte kokurthiku, punosh në sprishet. Sot kemi për të montuar një diçka shumë të veçantë. Kemi për të montuar një nga këto kete 3, këto pemët e maceve, shtëpizat e maceve. Gjithashtu kemi marrë dhe një tjetër e cila është më e madhe. Mund ta porosisni edhe ju, e kemi porositur këtu tek My Happy Cats and Dogs në Instagram. Do ju a vendos këtu, por do ju a lë linkun edhe poshtë për kudo që është interesuar. Ata bëjnë kështu gjërash për mace, kasole për qenë, për lepu i pash, praktikisht shumë gjëra të lezetshme për kafshët tuaja. Atë e kemi marrë gjatë të montuar, pra edhe ju nëse bëni porosin do ta merrni gjatë të montuar dhe nuk keni nevojë që ta montoni. E kemi vendosur poshtë te kuzhina, pasi aty është edhe vendi ku qëndrojnë më shumë macet, sepse ne mbyllim këtë derën këtu kur flejmë gjumë në darkë. Por menduam që do ishte mirë dhe një e vogël tjetër, në fakt e kishim porositur më përpara, për ta mbajtur edhe këtu tek living roomi dhe po mendoj ta vendosim tek ky cepi këtu. Tani nuk e di, do ta shohim si do na dali kjo. Mendova se ishte një gjë shumë fan, ta montonim bashk këtu në video. Por ajo e madhja që kemi ishte goxha e mirë, një material shumë mirë dhe i punuar shumë mirë. Mendoni që janë 3 mace dhe rrin pa frikë aty dhe nuk bie. Okej, tani të montojmë së bashku këtë. Reni refuzoi të më ndihmonte sepse kishte punë, kështu që të shohim se çfarë do katranosum vetë, ndoshta me ndihmën e momos. Momo? Okej, fillojmë. Ja tek është komplet e montuar. U lodha pak, ishte pak e bezdisshme, më mirë të ta sjellin kështu të gatshme, por gjithsesi, kjo është qartësisht është më e vogël se ajo tjetra, por mendoj se duket shumë mirë këtu dhe duke qenë se kam shumë mace dhe ambiente të mëdha dhe të largëta, mirë ishte që të kisha 2. Okej. Ndërkohë Gingeri po shfrytëzon edhe qesen për të luajtur këtu te kutia, sepse çfarë po bënoj? Ja tek kemi dhe orange këtu. Okej, kjo ishte video dhe për sot. Shpresoj t'jeni argëtuar bashkë me ne dhe së bashku do të shihemi në video në vazhdim. Mirupafshim.